Jo, përshëndetje Shqipe dhe mirë së ardhë tani video re për gaming. Mirë së ardhë Shqipe të një lojë re që quhet Teardown, ku është një lojë shumë e mirë me shkatrime, banesash, shtëpia, pem, qatë shumë dhe me thonë në për rrugë. Është shumë interesant kjo loja. Ere, është kjo që ta këshurimi mas pari se qysh është, është me campaign që i bjerë dhe me thonë është si story dhe me thonë ku t'vinë punët. Ty të shpia, ti tani e këshur që qëfar punë keme bo. Ok, që shpëshiet erdhëm me autobus prej qytetit. Mas po e shqipe mjë kalëzu se se një por që i bjen me njuve është, ok, po do këtë si Minecraft. Amo me ultra grafikat, dhe me thonë, wow, ok, uj shumë realistik, ha? Ok, grafikat e poska me të lonë ment. Ok, oh, hello, hello, hello. A mu i me hypë të naltë? Opa, hej, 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 oh, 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 ku jam të shkun? Jo, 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 po këthejna mami ka kina ordë, se s'po du me shkua njëna se po tutën për më delë najsen. Shka ka dhe kënina najsen? Ke, ke për doko si ferm të, që ke besa në shpia jeme atër. Një shpi shumë e bukur. Hold and drag to open doors. Ok, që shtu për mi hop dyrt. Ok, për me mujt me hi brenda. Nice! Qa posta këtu të shpjaja me une? Ke posta një kësi, bagera, qonë këtë sen, okej, okay, o. Posta shumë sen e këtu, që pëm takoj kanë mu. E hek që ton. Edhe që ta mjek për rrugës për me mujt me hi brenda shpis. Edhe këton, qashtu, i ka ti. I ka ti edhe ti derë, që unë bjull dira, që u bo mërë. Ku i shkaj dira mërë këtu, du të mu hap kje tëra. Ja ku mik këto në mes, ja ku mik. Okej, okay, me shkuja mi marë gjonat e mija, qëfar gjona kom këtu? Qon kjo? Fire extinguisher, zjarë fiks, ja, ja. What? What? Pse mundët mu konë ka që lezeqme? Qon është kjo spray? Oh, okej, okay, ta u lonë ti i dënë fonsat. Edhe, që, ta u lonë ti i dënë fonsat. Edhe një që kiq. Oh boy, okej, okay, replace the fuse to turn on power. Me lëshue rrymën, mi prunë rrymë, okej, okay, që tu mësë është. Interesant që shpohop kanë dy, që është ke vetë si këtu? Po mu i ka me prish. Wow, okej, okay, let's go, let's go. Ajde prish mi ke toiletin. E kum prish toiletin, po ku kom i kry nevoja të ne? O edhe ke po hop ka? Qa është kjo sen? Ku ka si loj? Shporedi. Hape deran. Oke, okay, pi përpora po hop ka? Që të brend ako ka rrima? Me hop deran? Oke, okay, s'po mui me hop deran? Shko ako i këti? BAM! Hik pi rrugës. Hik pi rrugës, edhe ti, edhe ti, edhe ti. Ket pi rrugës me hik. Edhe ti, qapë këshyr. Qapë këshyr. A fish bug, a ndodh në zonë me Prishton. Kjo shkon te unë mëre, shkon te unë brenda shtëpisë time, nuk guxoj me prish. Ti aprishi vesh komzat. Se na shta. Oh, no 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 no. Oh, e prisha. O oh, çakun bon, okay. Hajde shipe hina brenda. Edhe e bina rrymën. Okay, po më ikë madhe dritën me koll për natën. E pruna rrymën. Të më thon rryma ka or tash. Tash do të më shku brenda po më thot më shiku mesazhet që më pas kanë shkruajt. Dikush më pas ka shkruajt. Tracy, gas bill, fatura e benzinit, okay. This just came in some kind of fishy but we need one more offer it. Good evening, Ricardo. Okay, ku kanë shtëpi që po duka merzue me prishket. Me po më thot ta mundesh me ardh me rregullu këto. Po mre, po ne bash për çet pun jam. Unë e bash për çeton punoj. Old building, yes. Qysh mundesh me mpyti mua, mundesh me ardhë me prish që shpinë, punë e bashkë për që të punë jam. Mi prish, krejt shpijat mi prish. Okej. Okay. Wow, që uj, deti, një natyrë shumë e bukur. Posna me prish, një shpi. Oh, shikën një banesat. Nice, hello, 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 hello. Apo mnini na i kush, a krejt jeni në gjumë të fjet, po? Atere, që shpijen posna me prish. 5.2 metre gjatë. Ti qabon këshyr, qabon, qabon këshyr. Oh, qon kjo sen? Oh, propan tank për me eksplodu. Qka? Oh, yay! Hajde edhe nja. Dhe, bam! Uhu!
që të shpinë posta me prish krejt shqipe. Dhe me thonë, po mu ikna me marra dhe me gjujt, por me prish krejt. Wow. Qa po këshyrti, ha? Qa po këshyrti? Qa po këshyrti, drun? Qa po këshyrti? Qa po këshyrti? Apo të vjen mirë që për prish, ha? Po dhe ty ko me të prish krejt. Apo të vjen mirë ty, po për ton, ha ha ha, po kishi që për prishi shpin. E ti? Qa kiti ma shumë se shpia, ha? Ha? Ti kjerë? Qa po mu ikna me vozit kjerina? Tritorët kitë komedi thuja dhe këta krejt, kejt, kejt. O, ja ka nisë mu kol. Ti qesën pak si për mja nërë zjorën. Okej, okay, që shpëshirë të nalë shipe. A mo, apet na kena me prish. Po s'po kom qef flo kam i hinja, di. Po kom qef direkt une me thuj. Okej, okay, kësë po thejët së nështë të gjaku. Qito? Ashtu, bam, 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 bam. Krejt, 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 krejt do me thuj, krejt, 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 edhe ty, edhe ty, edhe ty, edhe ty, edhe ty, edhe ty. Mi gjujt halok si, a kom halok që si mi gjujt? Wow, pa fort pa kërsit kanë këto. Qa ka qëtu? Oh, hello, hello, hello. Sko, sko kur gjon. Okej, që ku pas në adhe pak qëtu? Është mirë krejt mi marë qëtu, pra edhe mi qu që atje. Ok, të ishtin ata qëtu brenda, vesh mu shë ameshtin që aty. Edhe këtë tjetërën. Me mujtë me shtin që aty. Krejta, hinë drejt, shtin e kryt. Vesh pak ta thajna qëtu vendin se s'pona le. Qeshtu, s'pona le me shtin këta tjerat. Edhe kje që aty. Besajna ka jetë edhe nja. Edhe këton që aty. E tash, me të fundit, e gjujna kështu direkt për me krysi. Qa puna? Aj, e ku më rrug pëmon. Aaaa, të myta! Të myta, qa më ke bon? Krejt ko me të prish. Okej, okay, që më shirë shqipës kena qa me bon mo? Qa është kjo? Mëson dhe që kje që kërset? Okej, okay. Atër shqipë, bon i gati për me po zjarin më të madh. Me ko me mirë dritën pak, ha? Okej, okay. Hajde! Asko ka kona e për me kërësit? Ok, besejt se kje tjetër është për me kërësit. Ok, hajde shqipe. 1, 2 e gjys, 3. Ok, vesh që kaq. O, janisi floka. O, janisi ka pak floka. Ok, janisi më kol. Tampe du në krejt. Ndoko që e kun po qëtu edhe një një kësi bager për me mujt mi hyp. Ndoko të nashta muj mi hyp. Hajde. Tash muj me këtë bagirin me prish ma mirë. Aja, që. Tash e kalëzë qefin unë shqipe kësoj. Qeshtu, që. Ngrijet e posht. E adhe shpis, krejt, prish e shpin. Qashtu. Qashtu, krejt. Krejt. Qatë që. Qatë që. Qatë që, krejt prishe. Hec drejt, qashtu, në gjitja pite kulmi. Ngrije. Aaaa, ndi, ma prish e shpin. Kush është ky? Kush është ky me bagjer që përmi hi shpiz? Pese që tash mujna, mazi na ka jet edhe pak, mujna nashta qëtë pjesën që tu me prish, për mu murzu e krejt kjo, rrethet, qështu, dhe me thonë për murzu krejt, se që shumë të nejt, nalt, dhe me thonë kush shumë të e prejk, on është qëtu. Qëtu dhe me thonë nuk pelen që kjo. Qëtu pak, qëtu, qëtu, që kje s'pelen, që kjo është si loj o gjok. O gjoku nuk pelen dhe me thonë me me asi. Ta provoj me kësi mës po muj me rrug o gjokun. A, po muj ka me rrug. Po muj ka me rrug shibe. Okej, okay, edhe pak. A, dhe tash e ko fundin. Tash e ko fundin, që? Juhu! Juhu! Ro shpia. Ro shpia. Tash vesh këshu kjena me prish. Tash vesh kështu kena me prish. Daj, daj, vdiz. Vdiz. Se më kanë thonë krejt mjë prish juve. Krejt më kanë thonë mjë prish. Krejt që shjeni duhet mjë prish. Mës me lonë kur gjonë këtu. Krejt me bon, si kur pluhur, si kur shëqer. Apo krypon. Krejt që shtu duhet mjë bon juve. Da me thonë e kena bon shqipe. Krejt e kena bon trush. Shpeshini mirë po. Vesh edhe që kjo o gjako pak që tu po lypka. Që që besoj që e kena kryja, dhe veç që tu, kena mja bon që shtu,
Edhe mision accomplished. Misioni u krybi sukses. Kështu që po më thot me shku me hypte makina jem edhe më këtu në shpi tash. Bye bye. Shpia ka shku për ufla. Dhe me thun shqipe kjo loja ka dhe ma shumë misione tjera. Oh, qova nga gjumi. Ej, okej, okay, ja ka njës me pëlqy kjo shpia. Nuk koka edhe një shpia që keqe. Një shpi shumë e mirë të koka. Dhe me thon na kena dhe ma shumë me bo misione këtu. Jo veç me prish një shpi, po besej shqipe kena me prish edhe në ryshe. Për shembul, me një avion, komirot tokës. Ose me një helikopter, komirot tokës. Ose me një bomb nukleare, pilartit, komirot tokës. Ose diçka kena me bo për me prish krejt. Shomër në kjo të rezerv. Që këtë shpin. Nalë mëre, nalë, edhe ti shui. Mos tani zonin mo. Qashtu. Krejt shpin të me ka me mush me kësi. Dhe me thonë ka shumë sene shqipe këtu që mujna na me bo. Kështu që shqipe që ka që përkom qepin në qëtë video në qësë ju ka përqy që kjo loja. Mos arreni me bo like, mos arreni me komentu. Qo se po dëni me po dhe na epizet kësoj lojes ku kena me shkatru tukën me na javjen ose me na jsen. Ju kisha thonë mytne me like, komentoni gjithë. Mos arreni që e famo dhe me bo subscribe. Dhe video në radhës ju rrit zot ju dhash pasori fatlum të shim dhe gjithmonet e ne ju i miru pofshim. Do shemi shumë shpejt në video të radhshemi. Miru pofshim.